Tirana Garden Building ndodhet në një zonë të përfshirë në pjesën qendrore të qytetit të Tiranes, brenda unazes së parë dhe perkatesisht në perendim të kësaj hapesire urbane, buze rruges së Kavajes afër sheshit 21 Dhjetori. Për një detyrë projektimi kaq të rëndësishme dhe një territor me karakteristika të veçanta, u zgjodh një grup projektimi me vlera dhe perkatesisht Archea Associati, një studio arkitekture me histori dhe vepra të ndërtuara në të gjithë botën. Struktura që propozojnë i bashkuit këtij karakteri zhvillimi, por gjithashtu ruan memorien e natyrës që mbart ky territor, duke sjellë një godinë kopësht në të gjithë fasadën e propozuar. Kjo pamje që i bën një hon kopshteve të varura të Babilonisë, një nga 7 mrekullitë e botës antike, do të krijojë një atmosferë magjike në zonën ku do të zhvillohet ndërtesa. Ideja formuese e objektit është krijimi i 2 kullave të njëjta në trajtim, por të ndryshme në lartësie të bashkuara nga një strukturë shërbimesh në 2 katet e para, duke prodhuar një volum elegant që zhvillohet në hapesire. Gjithë volumetria mbështetet nga një rrjet i gjelbruar i cili unifikon imazhin e projektit, fshet ndryshimet funksionale dhe lehtëson pamjen e strukturës së ndërtuar. Nga ana tjetër, rrjeta i gjelbruar përmirëson shumë karakteristikat ambientale të jetesës në këtë objekt. Kupshtet e varura ofrojnë freski dhe hiezim për banurët dhe shërbimet që do të vendosen në këtë godinë. Aromat e luleve, gjelbrimi dhe ngjyra do të sjellin gjithmonë një atmosferë pranverore në të gjithë zonën. Gjithashtu ndryshimi i bimëve sipas tinës do të ndryshojë dhe imazhin e fasadës dhe do të jetë një risi jo vetëm për imazhin e Tiranës, por dhe në nivel rajonal. Objekti zhvillohet në 2, 4, 16 dhe 24 kate. 2 katet e para do të përdoren për ambient dhe shërbimi, dyqane dhe zyra. Katet më sipër do të jenë banim dhe katet nën tokë do të mbajnë hapësirën e parkimit dhe ambientet teknike të nevojshme. Vendodhja e objektit do të jetë në rrugën e Kavajes, me një sipërfaqe totale ndërtimi 62 metra katror, ndërsa ambientet tregtare 8000 metra katror. Ambiente banimi 239 apartamente dhe poste parkimi 438. Googla.al